protesta që sfillojnë në datën 12 nëntor dhe natyrisht zgjedhjet lokale 2023. Faleminderit doktor. Spari ju përshëndes dhe ju falenderoj më shumë për zemërsi për praninë tuaj sot këtu. Kam kënaqësi që takohem me ju dhe mi takim që zhvillohet në prag të disa ngjarjeve shumë të mëdha për vendin. Spari zhvillohet në një moment kur ne një lloj si në 90-ën kemi pushtuar lajmet e Europës dhe të botës si populli gomoneve dhe zhvillohet një dramë shekspiriane në kanalin e La Manshit, ku mire mira shqiptar largohen për shkak të qëndrimeve, politikave, jo humane, jo shqiptare, antishqiptare, të Edi Rams dhe qeverisë së tij. Ky shpopullim i shpejt, marrëmendës i vendit, te i kalon ritmet e shpopullimeve nga luftrat civile apo katastrofat tjera të mëdha natyrore. Nga 2014-a gjerë në 2021-in, vetëm hapsirën e Bashkimit Evropian u larguan nga Shqipëria 724.417 qytetarë shqiptarë sipas Eurostatit. Kjo fugë e madhe, ky largim i madh nga vendi, është rezultante e vjedhjes së shqiptarëve nga një qeveri që bën gjithçka me të gjitha vendimet, ligjet, praktikat që ajo ndjek, pasurohet vetë dhe vjedh qytetarë shqiptarë. Pra, varfron qytetarë shqiptarë. Mediat britanike në unison kanë bërë fjalë për largimin e shqiptarëve nga varfria. E vërtet kjo, por në qofë se shohim për te i saj, ne gjajmë dy gjëra. Gjajmë vjedhjen e fondeve publike të shqiptarve nga qeveritarë si askund tjetër. Dhe është kjo pikrisht ajo që nuk lejon, që është rrogat e tyre, pensionit e tyre, ndihma e tyre ekonomike, bursat e tyre të rriten. Përkundrazi, ato për shkak të inflacionit bëhen më të ulta nga vitin vit. Shqiptarët varfrohen në mënyrë të tmerrshme nga çmimet, si asnjë kombë tjetër. Askund nuk ka borde komuniste përveç se në Shqipëri, të cilat kryeministri i lavdron dhe çon në qiell, me cilat mban çmimet më të larta, në më të lartat në Europë. Ushtimet bazë në Shqipëri janë 7-10% më shtrejtë se mezatarja e tyre në vendet e Bashkimit Evropian,
në një kohë kur rroga mesatare është të paktën 6 herë më ulët. Nafta po kështu është në nivellet më të larta të hapësirës europiane, ku rroga e shqiptarëve është shumë herë më ulët. Krahas këtyre, Edi Rama i ka shtrua pasurit publike një mallkim për qytetarët shqiptar. Ju e shifni çfarë bëhet me energjinë, se si ajo përdoret si një shpatë Demokleu, se si ajo përdoret si një kamzhik dhe ndëshkim për shqiptarët dhe bizneset shqiptare. Në një kohë kur, për hirë të vërtetë, rezervat ujore të vendit kanë siguruar edhe këtë vit që flasim 100% konsumit të energjisë. Vitin e kaluar prodhimi i energjisë ka qenë 2 teravat më i madh se sa konsumi dhe humbjet në Shqipëri. Kjo nuk ka rëndësi, nuk shqiptarët nuk përfitojnë nga kjo pasuri e madhe, sepse shqiptarët janë viktim e një bigjozit të të mërshëm që qeveria lot me energjinë. Energjinë e ujë që prodhohet e shesin agjendve të tyre me 1/4 e çmimit që shitet në bursë dhe pastaj kjo rieksportohet me një çmim 4 herë më të lartë dhe ndahet me qeveritarët. Kjo është e fakturë. Ka një njerëzit nuk e ndjekin, nuk e ndjejnë, por vjedhjet që bëhen me energjinë janë të paimagjinueshme. Platforma që përdoret për ofertat në energji është një platformë tërësisht e pa certifikuar e bërë nga blerësit e energjisë. Hapin tendrin për 3 orë, ku shpenzojnë 300-400 milion, jo më pak, dhe e mbyllin si pas pazarev që janë bërë për para. Në 9 vite, nuk është shtuar 1 megawatt prodhim energjie nga era, janë shtuar maksimumi 5-10 megawatt prodhim energjie nga panelet solarë, po dhe në ajtyre, qeveria sillet me i banditizm të pashembullt, ja u merë dhe nuk u jep 100 darkë. Ja u merë në verë dhe nuk u jep 100 darkë. Biznesi i vogël është në pagon çmimet më të larta për energjinë në Europë, një taks tjetër e pret në janar. Kryeministri shetit me avion taksi dhe dhomë gjumi në të katër anët e globit, duke u bërë kështu kryeministri më i kushtueshëm në Europë, me një faturë për 22 milion euro vetëm udhëtimet e tij me charter. Në këto kushte është e vonuar protesta e 12 nëndorit dhe unë kam bindjen më thellë se vetëm me protesta ne duhet të flasim me këtë qeveri. Kjo gjuhë tjetër nuk njef. Gjuhë tjetër nuk merr vesh. Ndaj dhe është thirrë protesta e 12 nëntorit për të çelë sipari në një përballje të vërtetë me këta qeveritarë, të cilët nuk kanë të ndalur, nuk kanë. Unë dje kisha një nga trakimet më prekse të jetësime, fëmijët e një kopshti.
fëmit të cilve Edi Rama ju mbyll kopshtin me urdhër nga Ankaraja. Se si mund mbyllet një kopsht fëmis, njëri në bot, normal, me dignitet, nuk mund ta imaginoj. Por kopshti me 250 fëmijë u mbyll. Është mbyll faktikisht. Dhe ministri a mori një lavdrim nga ministri i jashtëm i Turqisë për vendimin që mori. Pra vendimarrja një pjesë e saj nuk ndodhet më në Tiranë, ndodhet në Ankara, por në Beograd, apo Gjetiu, kështu që vendi pret t'i dalim zot. Ndërkohë, në përpjekjen tonë për të rikthyer votën shoqërisë shqiptare, ne jemi angazhuar në një proces, procesi i primareve, në të cilin kandidatët që do garojnë për qytetarët parë të bashkive, do zgjidhen nga antarë dhe simpatizantët e Partisë Demokratike. E shfryzoj rastin të ftoj, ju të ftoj të gjithë bashkëpunëtorët tuaj, antarët e shoqërisë civile, të garojnë në këto primare, të kontribojnë gjithashtu në një proces që është jetik për Shqipërinë, sepse unë kam bindjen më thellë se jashtë votës lirë ne të ardhmen nuk kemi. Jashtë votës lirë ne kemi vetëm largim nga Shqipëria dhe këtu kush e di se ç'do mbetet, në i vend për gjah apo për se do ngelet, po vend për njerëz të lirë këtu nuk do ketë. Ndaj dhe kjo përpjekje që bëhet është një përpjekje jo e lehtë, por kjo përpjekje është jetike për të mbajtë gjallë votën dhe për të mbajtë gjallë shpresën e shqiptarëve. Edhe njerë ju falënderoj dhe dëshoj të ndëgjoj e të bisedoj bashkërisht për një betejë sa më të fuqishme, sa më të përsosur dhe të qëndrueshme kundër kësaj qeverie. Faleminderit shumë. Faleminderit nderuar doktor, unë doja që fjalën të parit sot të japja një intelektualit njohur shqiptar, një njeriu kritik që nuk resh asnjëherë së qeni edhe pjesë e protestave qytetare në Shqipëri, zotit Edmond Tupja. Faleminderit, që në datë fjalë, nuk e di a e meritoj unë për para zonjave dhe zotrive këtu që sigurisht janë më të ri se unë dhe të paktën, po aq të vetëdijshëm sa unë, më falni për mungesën e modestisë, për faktin që po citoj një shprehje shumë të vjetër, a dheu është në rrezik. Kjo formulë është përdorur në disa vende të botës kur kishte pushtime të huaja, probleme të mëdha që rrezikonte kombit shumë. A dheu është në rrezik dhe ka kohë që është rrezik. Sepse nuk di që quhet lajthitje historisë apo nuk di çfarë, kemi këtu një pushtet, këtu kemi një regjim. Këtu kemi një regjim në kuptimin më negativ të fjalës. Një regjim kreu i cilit e konsideron vendin si pronën e tij dhe na konsideron ne të tërëve, flasë për popullin, si bujkrobrit e ti. Problemi është që, dhe këtë e kuptova, e dija, por unë ndërgjithsova edhe më tepër, që duhet punuar në drejtimin e përforcimit të ndërgjegjes shoqërore, sociale. Nisur nga ky rast, që tek dëgjohet sa lajme, në një lajmet,
në një rrjet televiziv tashmë të persekutuar prej kohësh nga regjimi Rama, mbas lajmeve ishte një bisedë se që mëngjes dhe tani do flasim për një gjë të rëndësishme tha për femrat dhe për zonjat, zotin, dhe zonjat dhe zonjushet. Do flasim për thonjt, si do i më mirë mbajmë thonjt. Është pa besueshme. Shqeva edhe sy dhe veshët dhe vërtet bëj fjalë për thonjt. Kryesoria ishin thonjt. Nuk e di, unë e kuptoj që është pjesë e trupit. Thonjt janë pjesë e trupit. Të ndihmojnë të kruash kokën, për shembull. Siç e kruan kryeministri, nuk mund t'i them Zoti kryeministri, sepse Zoti atë e lartë, megjithëse unë jam besimtar, po Zoti është fjalë e shenjtë. Kur i themi Zoti tjetër, Zoti X-i ose zonja X-i, pa është diçka që tregon se ne e vlerësojmë atë njerëz. Kështu që nuk e di, ndoshta thonjt janë të rëndësishme për kryeministrin, për të kruar kokën ose mjekrën. Se kështu i fillon itinerari i kruarjes, i zgjebjes shpirtërore Zotit, më falni, kryeministrit. Zbret kruarja e tij nga koka te mjekra, kalon te zergu, pasaj ku të shkojë më poshtë, poshtë ekuatorit të trupit njerëzor, edhe e bën këtë gjë. Ky njeri, ky individ, kjo gjallesë, kërkon të vrasë gjithë gjallesat e tjera. Dhe pos sensibilizu, po në të mos e ndërgjegjësojmë, sensibilizojmë opinionin publik për dramaticitetin e situatës ku ndodhemi, e ardhmja do bëhet sa vjen më e zezë. Pra, si punonjës i shtëpisë botuese 8 nëntori, dikur në kohën e diktaturës, që përkthenim dokumentet partisë, siç thuaj, dhe veprat e enverorës, kam marrë pjesë në përthimin e një libri që historia e partisë komuniste, historia e partisë komuniste shqiptare, tjera, tjera. Aty kam marrë që për të mobilizuar, sidomos të rinjtë, në luftën kundër pushtusit, partia praktikonte teorinë vajtjes der më der. Der më der. Dhe unë mendoj që për të arritur ndërgjegjen sociale, për të përforcuar atë, që të njeriu të dalë nga guacka e ngushtë, nga rrethi i interesit thjesht personal, për të kuptuar se sa e rëndë situata, duhet parashikuar një mënyrë në teknicienët, takticienët e Partisë Demokratike, duhet të gjejmë një mënyrë për të pasur më tepër një qasje më pranë qytetarit. Nuk është e lehtë, me siguri, por më ka përshtypje që njerëzit ka lloj-lloj teorish. Po njësoj janë, po këto kështu, po ata ashtu, po ky këtu, po ky atje. Kam vënë re që duhet t'i nxjerrim nga kjo spirale e fajësimit të këtij ose atij personazhi ose partie. Duhet të shikojmë te vetvetja. Ne pajtorin me të keqen, e pranojmë atë, se ka dhe më keq. Tani nuk është më teoria e gotës të mbushur plot dhe gotës zbrazur. Është teoria, është që ka keq, po ka dhe më keq. Tani thonë, pesimisti thotë, ka edhe më keq, optimisti. Pesimisti thotë, po e keqja s'ka fund. Kjo është një tendë, mesa une, mesa e interpretoj, jemi gati të pajtohemi me më të keqen. S'kemi që bëjmë me kja, nuk du. Ky quhet fatalizëm. Vere, sidomos në shtresën intelektuale, që ka fatalizëm. Këtu bëhet fjalë për atë që në frëngjisht quhet l'angazhman, përfshirja. Pa mos kemi frikë të përfshihemi. Sigurisht,
Njerëz jemi, errare e umanumest, gabimi është njerëzor, më shqip kush punon dhe gabon. Po më mirë të gabosh duke punuar, sa të gabosh pa shërim duke nderu duar kryq. Mund të flas pa fund për pothuajse për këtë problem, por ajo që më shqetëson mua është ndërgjegja sociale. Sepse ajo duhet përforcuar se kush i bën revolucion në kuptimin më fisnik të fjalës, janë të rinjtë. Po. 80-vjeçare ka më vështirë të vinë në demonstratë. Sepse është i smur, sepse me zi ecën, etjera, etjera. Të rinjtë dalin, duhet punuar me të rinjtë, në familje. Unë jam i sigur që dhe brenda familje ka ahu. Ajo që me drejtë, edhe doktor Berisha, edhe miqtë të mi të tjerë, të afrët të mi, e quajnë që më duhet mua, ose ato që unë e quaj, më falni për fjallorin pak me pikpytje, ata sindroma e LBS, larkë mbyrekut tim. Në regullë? Kjo larkë LBS është vrastare. Kjo kujton kohën e mesjetën në Shqipëri, kur nuk e di, Balçajt luftonin kundër Turkut dhe Topiajt, ishin aty pranë dhe me ata e ka. Du të dalin nga i loj izolacionismi familjar ose fisnor. Duhet të rrudhosin balin, dhe kjo do një punë vëzhdushme. Është e letë javë shkëshilla, për puna për të zbatuar ata, kështu që nuk e di, kjo më duhet një pikë shumë themelore. Ti sensibilizojmë njerëzit, po zhduket kombi, po zhduket, kujtë ja them, vetestime, gjua Shqipe, po amerikanizohet në kuptimin gjusor të fjallës. Në rafshin kulturor, kultura e mirëfillt shqiptare pëvuan. Po të gjitha këto janë pasoja të tendencës globalizuese. Shikoni dhe gjestet që po bëjmë të shi. Shikoni kur dalin folësit ose folëset në ekranin televiziv. Bëjnë gjimnastik njerë ku flasin, bëjnë gjimnastik, kemi kryetarin e bashkisë Tiranës, shikoni si ajca, ikën vëmëndja nga që fjallet që të taj, dhe shikoni, ajë kërsen e dhvalet, po bëjmë gjithë këshu me flasin me duar me kampë. Duhet të flasim me mendje dhe me zemër. Faleminderit për vëmendje. Unë do doja që ta leja përsëri fjalën atë qoshe është më bukur, ku profesori na kujtoi edhe një herë, jo vetëm ne, por edhe publikut, se sa rëndësi ka që ne duhet të luftojmë, të mos dorëzohemi. Do doja të japja fjalën fillimisht zotit Arben Tafaj, sapo rizgjedhur i shoqatës Tirana, dhe pastaj zotit Veritan. Faleminderit gjithëve, faleminderit për respektin, sepse po e morë fjallën në këtë fillim të takimit. Sigurisht ishte kënaqësi e madhe që u zhvilluan një palë zgjedhje, të cilat në fakt, pavarësisht nga tradita, por le të themi ishte e freskët shembulli kur kryetarët duhet dilte nga primaret. Sinqerisht, ndoshta duket paksa e habitshme, pavarësisht se shoqat, por rregullisht kemi zbatu votimin e fshehtë edhe le të themi ato dëshirën që i ka dalë nga cili do votues. Kjo është përsa i përket asaj çka unë përfaqësoj, por unë vi sot këtu edhe me kënaqësi shumë të madhe, sepse nga kandidatët e deri tashishëm 5 janë Tiranës pura. Edhe mua vjen shumë mirë, sinqerisht. Ndoshta është hera e parë që e them, por ne Tiranë si themi derdhet vaj bin lakra, pra cili do që të fitoj, le themi është brënda për brënda nesh dhe do të ketë absolutisht në bështetjen tonë të pa fund, të më thonë. Pa dyshim që deri sa të arrim, deri në 14 maj, kemi shumë punë për të bërë dhe
besoj që edhe takimi sotëm i shërben asaj që ati mobilizimi që duhet kemi, duke fillu nga data 12 nëndor, edhe në vijim, le themi unë shprek këtu, kam derin të them këtu për para jush, zoti doktor, që komuniteti Tiranës do të jetë absolutisht i mobilizuar, si kur në iherë për quat deri në fund atë, le themi, dëshirë që ka ky komunitet për të bërë Tiranën jo më si që pa e shofin vit mas vitit, që po ka të ndiset, po për një Tiranë ashtu si që në do zemra ne, si që do zemra gjithë cilit për jush, që është ke kjo salë. Ju falinderit dhe unë nuk do të zjatë ma. Falinderit. Zotin Nëritan. Që fse do flisja për arsyet që duhet protestojmë është e kotë. Ka 1 milion arsyet për cilet shqiptarët i din vetë, s'ka nevojtja të themun, askush për i nëse si janë budalejnë janë të mënqurve shqiptarët. Duke fëlluar nga shpopullimi, shkatrimi artit, kulturës, shëndecis, bujqësis, blektoris, ekonomis, gjithë shka. Pra ne jemi në sulmin më të egër, një armiku vërtet komtar. Përmendimi është gjithë sërës dhe gjithë të politikat liberale. E them copë dhe e kam thënë gjithmonë. Nuk është ky problemi, përmendimin tim. Përmendimin tim është çfarë duhet bëjmë ne. Në qoftë se kemi një agent shkatruese, që këta partia serbe, alias socialistët, që në 45-ën kur pushtuan Shqipërinë, e kanë çuar vendin tonë vetëm në shkatrim dhe shqiptarët janë detyruar tani të bëjnë pakt me skamjen dhe me varfërinë. Ky është kulmi. Ne shqiptarët kemi filluar të bëjmë pakt me skamjen, me varfërinë, kompromis. Jam i varur çfarë të bëj. Unë për vete nuk jam i tillë. Jam i varur për të luftojë. Mund të zgjidhet vetëm duke bërë një gjë që për mendimin tim, jo se ju këtu nuk e dini, jeni të gjithë burra dhe zonja dhe zotrinë të mençur, është çfarë do ngrem për ball këtij mjerimi 281 vjeçar. Për mendimin tim, ne kemi qenë nga kulturat më të lashta në botë dhe kemi ndikuar shumë fort në kulturat më të lashta në botë, greko-romake. Pra kemi qenë një popull që dikur mendoni madhështisht dhe mbetëm madhështor. Tani kemi filluar mendojmë voglisht dhe po mbetemi voglan. Për ta hequr këtë gjë, unë mendoj se gjëja më e mirë që duhet bëjmë është të ndërtojmë platforma afat shkurtra, afat mese dhe afat gjata, siç bëjnë komet e zhvilluar sot. Vetëm duke ndërtuar dhe ne kemi plot specialistë mirë, kemi plot intelektual në çdo fush, duke krijuar platforma të mirëfillta edhe afat gjata. Për ku do shkojmë pas 40, 50 vjetësh, 60 vjetësh? Atëherë unë them se këta shqiptarë që duken si sliperca do çlirojnë gjithë energjinë që kanë brenda dhe ne jemi popull energjik. Ne jemi popull mesdhetar, kemi temperaturën 37.5, jo 35 si nordikët. Ja shqiptarët bëjnë namin, sepse kanë energjinë, janë të motivuar. Atëherë nëse ne do dhe këtë më mirë se opozita nuk mund ta bëj kush. Atëherë duke vënë përballë to dy platforma, të shkatrimit të kombit dhe se si ne mund të bëhemi si para arcit tan, që kanë bërë histori dhe kanë mbetur në histori. Kjo është gjëja që mund ta bëj. Dhe doktor, ju opozita keni gjithë fuqinë që mund ta bëni. Intelektual shqiptar ka brenda dhe jashtë vendit në çdo fush të jetës. Në qoftë se ne do ndërtojmë këto platforma, fillojmë të mendojmë madhështisht, siç në perëndim ka ndodhur gjithmonë, duke filluar që nga sovraniteti i pari, unë dua të vendos vetë me votën time. Në qoftë se gaboj, gaboj unë. Që nga sovraniteti, dhe ta sqaroj këtë termin sovran se merret nga punëtorët e Sorosit edhe sovranitet nuk do thot izolim, bunkerizim, si në kone në verit. Jo, jo. Sovranitet është komplet të gjithë, pos duhet bëjë leksione as etike, as estetike, as filozofike. Tu ke filluar që nga kjo. Qarë do bëjë me artin, ku të shkoj me kulturën, ku të shkoj me arsimin, ku të shkoj me industrin, ku të shkoj me ekonomin. Në mënyrë që të mos dera për në Shqipërit, mos kaloj gjithmonë nga Beogradi, si ka kaluar këto 81 vjet. Dhe ne e dim shumë mirë. Kush e njeh historinë e Shqipërisë, e di shumë mirë që dera për të ardhur në Shqipëri gjithmonë ka kaluar nga Beogradi, që me Dushan Mugoshën e Meladin Popovic e deri me Vučić tani. Nëse ne nuk fitojmë pamarsin ton, nëse ne nuk i ndezim vërtet dritën shqiptarit që të di ku të shkojë, mendoj se nuk kemi gjë në vi. Dhe nëse shqiptari bindet, atëherë bëhet një përbindësh në kuptimin e mirë të fjalës. Unë kam qenë emigrant si shumë nga ne, dhe kam parë se sa të devotshëm dhe sa mirë punojnë shqiptarët, sa egoist janë, kuptimin e mirë fjalës ego, sa dëshirë kanë për të vajtur përpara, e përtecur. Këtu janë bllokuar shpresat, janë bllokuar rrugët, nuk kanë më motiv. Motivoje shqiptarin. Dhe do habitemi dhe vetë për energjinë që dëshiroj. Për këtë jam i bindur. Faleminderit.
Unë do doja që nga çështja kulturore ta kaloj tek zonja Eliana Shkreli në qytetin e Shkodrës. Faleminderit Saltin. Faleminderit. Në fakt është e vërtetë që Shqipëria sot është në një gjendje kaotike në gjitha fushat, në arsim, në kulturë, në art, gjithçka, në ekonomi, gjithçka. Ne hapim televizionet për dëgju lajmet, janë të pakta ato televizione që tregojnë realitetin. I hapim edhe nga mjesi dhe në darkë dëgjojmë rrena, dëgjojmë shifra, dëgjojmë rritje ekonomike me pompozitet, me numra, por në fakt realiteti është ndryshe. Dhe realitetin më mirë se e din populli edhe se e din ana, sigurisht e din edhe qeveritarët, por nuk dojnë me ditë se njëhen komod të i mos e ditë për të i dhanë shifra të reme në televizion. Sot Shqipnia është në varfëni dhe plaga më e male sot për sot e Shqipnis, asë po ikin njerëzit, po ik rinia, po ik fryti, po ik e ardhmja, sepse studentët përfundojnë studimet e larta universitare edhe do mbesin peng i portaleve që ne janë hapë, dhe sigurisht vende pune nuk ka, si janë gjitha zëna, nuk ka trek pune, ata detyrohen të ikin, se nuk kanë shpresë. Prandaj, edhe unë si të tjerët që folën më përpara, jam e bindur se vetëm protesta është ajo që mund të çliroj Shqipërinë. Mund të çliroj hallet, problemet, ngërçet që kemi, është shqetësuese sigurisht kjo indiferenca, por unë besoj se duke e filluar ne, se ne me 7 korrik e patëm një eksperiencë, e pam se Tirana u mbush, për të kaluar të Tirana pak më parë me disa miqë të mi, i thash qofshi ju që jetoni këtu, se këtu të merret fryma nga ndërtesat, këtu s'mund të merresh, nuk mund të marrësh frymë e të mërshme, unë s'do të mund të jetoja këtu. Prandaj, më falë Altin, se unë po e shfrytëzoj këtë të rejesë, shumë miqësore, t'i bëj thirrje gjithë shqiptarëve të bashkohen në protestën e 12 nëntorit, sepse është protesta jonë, është protesta çlirimit të Shqipërisë, është protesta shpresës të marrim fatin e Shqipërisë ne në dorë. Faleminderit. Të falenderoj, nderuar. Do doja t'i japja fjalën profesor Sezan Gurit, një aktivisti të njohur qeveri civile, i cili në gjithë këto vjet nuk ka rreshtur asnjëherë të protestuari. Ja, një sekondë sa të vi mikrofonin nderuar. Atëherë shumë shkurt, meqense na është dhënë mundësia dhe emisioni që flasim edhe në ambiente të tjera, un kam këtë gjëra. Ne jemi përballë realitetit ku adeu në rrezik nuk është slogan. Po jemi përballë realitetit tjetër që është popullimi nuk është ajo që ti e mendon si konfiguracion apo si një metaforë, jo, është realitet. Po jemi përballë një realiteti akoma më të madh, që e ndjejmë që kryeministri shqiptar na fut dorën çdo ditë në xhepat tan. Që ta vesh në spital, e të pagosh ti, edhe ishte 1000 lekë apo 2000 lekë parkingu. Jo ja dy fish. Rritet me 10%, po jo me dy fish. Shkurt me marrova. Çfarë na duhet? Ne duhet i vrasim ta, ti mësojmë ti, na thonë sa. Ti rasi me fisnikëriti. Bile aqerë, sa fisnik i mungojnë këti vëndi. Edhe në emër të atyre, ti janë dergjur, apo ka ekuliria, apo janë jashtë, apo janë të ndrydhur, edhe në emër të atyre do t'i vrasë. Si, bashkë, të vetëmi model që mund t'i marim atyreve, mortjeve, eshtë se ata punojnë bashkë. Që ata e di shumirë që janë të këshinë të vendit, po janë bashkë. Kaq mund t'i marim atyre. Se puna tjetër është që ne jemi të atashëm, tek e tek. Vetëm na duhet bashkë. Dhe atë që tha doktori, edhe marova. Të guxojmë. Unë për vete guxova. Kryetar, bashkia, emberat. Ska rëndësi më të zjetë në primarja apo jo. Nuk ka rëndësi fare. Po guxova si intelektuar, si djalë berati. Kaq. Ska rëndësi fare. Bili i thashë i kolegu, po bëra kryetar që do bësh automatikisht në kryetar, ai që konkuron. S'ka rëndësi fare, pra do të guxojmë ti. Kaq kishë. Të guxojmë.
Pikërisht te ky moment do doja t'i japja fjalën përfaqësuesit të aktivizmit studentor dhe të studentëve denoncojnë një lëvizje vërtet shumë masive studentore e shtrirë në gjithë Shqipërinë. Zoti Aroj Kujtimi si një përfaqësues i të rinj, ne po themi të rinj, po ikin, të rinj, po ikin, të rinj, po ikin. Ja një i ri që është këtu. Përshëndetje gjithëve, faleminderit për fjalën. Në fakt kur do vija në këtë takimin e sotëm kisha menduar diçka tjetër për të folur, po sot më erdhi kjo përgjigje skandaloze nga Ministria e Arsimit, që edhe doktori e ka publikuar, që studentët nuk duhet marrë 100 euro. Sipas atyre është sepse kanë ulur tarifat e studimit 100 mijë lekë vjetra, që është, domethënë, sipas atyre me 100 mijë lekë vjetra studentët i përballojnë kostot e jetesës në Tiranë, ku çmimi minimal që është në qira është 300 euro në periferi. Mos llogarisim në për zona që studentët e kanë të nevojshme të jenë edhe më afër shkollës. Sipas atyre s'duhet marrin sepse studentët i kena dhënë bursë, sepse janë studentë në nevojë, kushteti minimalisht duhet i mbështesë këtë kategori. Ndërkohë që ne kena kërkuar 100 euro për studentët sepse realisht janë i shtresë në nevojë, se jo të gjithë vinë nga familje të pasur, aq më tepër që studentët detyrohen të paguajnë edhe nga dy punë. Edhe është e vështirë jetesa në qytetin paktën Tiranës, por edhe në rrethë që vështirësitë për studentët janë bërë akoma më të mëdha. Sipas atyre, studentët nuk duhet marrin 100 euro sepse po japin 320.000 lekë, më fal, për program që ishin studimet prioritare që kishte nxjerrë qeveria. Në deg që studentët po ikin, mësuesia po shkon të bësh një program studimi për mësuesi të duhen 7 vite. Pas 7 vitesh duhet presësh portalin, nuk e di kush e përmendi zonja. Më falë për emrin se nuk e dëgjova. Do të presësh edhe portalin nja një vit, dy vite. Pastaj, dhe më thonë, erdi mosha e pensionit 20 vjeç më fut në punë. Dhe është diçka absurde me këtë qeveri. E dyta që duhet përmenë është faktin, më falë se unë i them Lalës Dromsin, më gjesë për fjallorin. A shu i themi gjithë? Se ne na mësu duke veç me propagandën e shpifur që bënë, ulim, thot, të përgjysmim në konvikte. Kushtet e konvikteve janë skandaloze. Më dhëmë, futësh në konvikte, e qyteti studenti, mirë që janë vjedhur miliona lek, që po të futet spaku, se unë nuk e di ku është spaku, se s'pa i njofim në herë këtë spakun, po të futet, do e shikoj që janë vjedhur miliona euro, që investime nuk janë bërë, dhe më thonë, janë kushte skandaloze të mjerueshme që studentët, pavarësisht se paguajnë tarifa, kushtet janë realisht shumë skandaloze. E dyta është për pjesën e tarifave të studimit, që këta nuk e kishin përmend në përgjigjen që më kanë dhënë zyrtare. Studentët dhe që paguajnë master i shkon mbi 700 mijë lekë të vjetra, deri në 2 milion lekë. Dhe më thonë, si pas këtyre, duhet marrin studentat 100 euro se mirë që si kanë ullur tarifat e studimit të masterit, për thjesht nuk duhet marrin, sepse kanë përgjysmu qështjën e tarifave për bachelorin. Ajo që unë do doja është, doktor, nëse realisht pakten për konviktet, duhet bërë diçka një kampus real, sepse unë kam jetu vetë dhe është, dhe më thonë, kushte skandaloze. Dhe e dyta, duhet bërë diçka që studentët ta shikojnë vendin e tyre si një vend shpresë dhe për të punuar në Shqipëri. Pse duhet ta shpopullojmë Shqipërinë kur ne mund të jetojmë këtu, se Shqipëria na i plotson gjitha. Faleminderit edhe ndjes për vonesën. Faleminderit. Do doja të japja fjalën direkt mbas Aurelit, një bashkëftari, zotit Kreshnik Osmani, dhe më pas një bashkëftari tjetër, zotit Kujtim Cakrani. Pikërisht për pjesën e faktit që ne kemi qenë shumë aktiv protestuar dhe direkt më pas përfaqësuesit të komunitetit më të rrezikuar sot në Shqipëri, komunitetit Peshkopis, për shkak të shpopullimit që aty po përgatitet si një agjendë të mërshme Peskavicës. Fillimisht zotit Kreshnik Osmani, mikrofonin ju lutem. E kam, po nuk flas dot pa dur sepse jam duke jemi përballë një situate siç u takuam para 7 korrikut këtu. Tham atë ditë, doktor, do të thyem rregullat e gjeografisë dhe i thyem. Tani, ne na duhet të thyem rregullat e gjeografisë, rregullat e fizikës dhe rregullat e regjimit. Pse? Sepse
situata nga 7 korriku deri në këto momente ishte situata që shkaktoi turbulenca tek protestuesit. Unë, nga që udhtoj shpesh me avion, shpesh konsultohem me pilot, thonë që turbulencat nuk janë të rrezikshme, por pasagjerët gjithsesi trëmben. Pra, ne duhet të qetësojmë pasagjerët dhe të themi që këto ishin vetëm disa turbulenca brenda kampit opozitar, dhe nuk duhet keni frikë nga turbulencat, sepse avioni është në drejtimin e duhur dhe është i sigurt. Një lojë. E dyta, këtu po ndodh një komplot dhe një kurth i madh. Profesor Tupia tha shpar diçka shumë të rëndësishme, ai nuk beson në Zot, unë besoj në Zot, dhe ne na bashkon liria për të besuar apo për të mos besuar, dhe liria është më rëndësishme se gjitha. Zoti deshi që zogu i një Shqiponje të binte nga foleja Shqiponjës tek një kotec pule. Qeli zogu dhe erdhi kloçka dhe tha do të arris zogun e Shqiponjës bashk me zështëmi të pulës. Sa po urrit pak zogu i Shqiponjës, shihte Shqiponja duke fluturu lartë dhe tentonte të fluturonte lartë. Zojtë e pulës, që ishin rritur bashkë me zogun e Shqiponjës, i thonin dhe i qeshnin, ju nuk fluturoni do të ashtë lartë. Ashtë lartë, sepse ti një zogë pule dhe pulat nuk shkojnë do të ashtë lartë. Me kalibin e kohës, zogu u bindë që nuk kishte fuqit fluturonte dhe bashk me zojtë e pulës u bë pul nga Shqiponjë që ishte. Establishmenti mediatik dhe politik në Shqipëri po investon që bitë e Shqipës të besojnë se janë zojtë pulash. Ata nuk janë zojtë pulash dhe ne duhet të themi Shqiptarve që ju nuk jeni zojtë pulash. Doktor, unë kam shumë pak njerëz në TikTok, e kam hap pas të e TikTokun, kjo video është parë në 12 orë të funit në 200.000 shqiptarë. Shqipe, jeni zojtë shqiponjash dhe nuk jeni zojtë pulash. Mos e hani këtë kurth. Dhe e fundit që është më rëndësishme, pa dashur të zgjatem, se ndoshta ka shumë për të folur këtu, jemi përballë dy kulturave shumë të rëndësishme. Profesori tha diçka shumë të rëndësishme, unë mendoj se thonjt përfaqësojnë disa lloje kulturash. Thonjt përfaqësojnë pislëkun, por thonjt përfaqësojnë në raste të caktuara edhe erosin dhe bukurinë femërore, thonjt përfaqësojnë edhe kapjen dhe mbrojtjen atë dheut. Thonjt e pisët në këtë moment janë përballë një tjetër palë thonjsh, që janë thonjt e pastër, sepse Adheu dhe Shqipëria mbrohet me thonjt, dhe ne do ta mbrojmë me thonjt e pastër. Thonjt e pastër të gjithë Shqipërisë të mblidhen në 12 nëntor në shesh, përballë një kulture tjetër të rrezikshme që është kultura e thonjve të pisët. Thonjt e pastër do të triumfojnë. Dhe sa i përket kandidatëve, i uroj atyre gjithë dhe suksese, duhet vetëm një organizimi mirë dhe një mendësi përballëse me kundërshtarin e rrezikshëm dhe besoj se edhe sanitarët e Partisë Demokratike apo të opozitës mund ta mundin çdo lloj kandidati të majorancës. Faleminderit. Mikrofoni për zotin Kujtim Sakrani, avokat, koleg, bashkëftëtar. Shpesh jemi në bankat e mbrapa para bankave të arrestuarve në protesta bashkë me avokatin. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje doktor. Është herë e dytë që unë marr pjesë në një takim të tillë dhe të parë një kemi zhvilluar disa muaj më parë. Naturisht, unë si avokat doja të fokusohesha të Shqipëria në rrezik të fakti i drejtësisë, sepse këtu në këtë vend flitet sot për çdo gjë, por nuk flitet për gjën më themelore, për shtyllën vertebrale që është drejtësia, sepse nëse në këtë vend do të kishte drejtësi, askush nuk do të largohej nga vendi. Do të kemi parasysh që këtu nuk largohen vetëm për shkaqe ekonomike. Absolutisht jo. Ky është gabim shumë i madh që ne mendojmë që na Shqipëria largohen për shkaqe ekonomike. Na Shqipëria largohen sepse në këtë vend, doktor, mungon drejtësia. Në këtë vend nuk ka drejtësia është tashmë e kapur dhe sipas sondazheve që tashmë e dim të gjithë, 80% e shqiptarëve mendojnë që drejtësia është kapur nga majoranca qeverisë.
Siguria juridike ikin sepse siguria juridike në këtë vënd nuk existon. Ne jemi koeshent, jemi dëshmitar që çdo ditë bandat e policisë të shtetit të dirigjora sepse në këtë vënd nuk ka shtet. Në këtë vënd është kryeministri që është kryeministër, është ministër, është drejtor policie, është shefi nuku e sojës rolofi tia. Problemi që ndron këtu, që këtu në këtë vënd largohen ata që nuk e ndjejnë veten të sigurt. Ne çfarë duhet të bëjmë që të kthejmë shpresën dhe çfarë duhet të bëjmë që këtu në mos të largohen shqiptarët për shkaqe të tilla. Okej, dakord, për shkaqe ekonomike, do vëm, do kthehen, do vim, problemi qëndron që njerëzit shtresa e mesme largohet vetëm për sigurinë juridike për drejtësinë. Nuk po përmend shkaqe të tjera të problematikave që ka Shqipëria në rrezik, sepse këtu janë pafund. Këtu të merret prona nga mëngjesi në darkë me një VKM. Ti sot je pronar, nesër nga VKM e ka nxjerr qeveria, nuk je më pronar. Këtu krijohen pronar artificial të pasur me VKM. Në çfarë vendi të botës ndodh që të bësh pronar me VKM? Më thoni një rast, vetëm një të pasanik në botë që është bërë pronar me VKM. Bën pronar me djeshtën e ballit, me aktivitetet, me mendjen, me shpikjet e çdo gjë. Këtu krijohen të pasur artificial, duke i rrëmbyer, duke i grabitur pronën pronarëve të lishëm, që janë pa fund, dhe unë më pan këtu dhe më kanë ardhur qindra mesazhe tani në këto momente, e vetëm për t'i thënë këto fjalë dhe prandaj po i them, për qytetarët të cilët u rrezikohet prona në Bregdet, u rrezikohet prona kudo, sepse aktualisht që flasim bashkë, në Bregdetin e jugut të Shqipërisë, bandat e qeverisë ju shkojnë i terrorizojnë qytetarët që ju marrin pronat qoftë edhe me një pagesë minimale. Besoj ju jeni në djeni dhe të gjithë janë në djeni. Ne duhet i themi shqiptarëve dhe duhet i mobilizojmë shqiptarët përse duhet protestuar. Unë, zoti doktor, vi në familje që ka bërë kërëngritje, nuk merresh me protesta. E ka fillu kërëngritje 1870-ën. Vi nga një familje cila luftoj me armë dorë komunizmin. Dhe e quhet e keqja rreziku më i madh, ka qenë komunizmi. Kadrit Sakrën i ka thënë që në 43-shin, komunistët duhet zhdukur ca më shumë, ca më pak, sepse janë agjentë të Moskës dhe Beogradit. Mua nuk më vjen mirë, doktor, që dëgjojnë në televizor që akuzojnë Partinë Demokratike dhe akuzojnë ne të gjithë që jemi të djathtë, dhe nacionalistë dhe sovranistë, që jemi të lidhur me Moskën. Jo. Nëse ka parti në Shqipëri që është lidhur, është krijuar, është ideuar dhe ka zbatuar politika të Moskës dhe Beogradit, ka qenë vetëm kjo parti që sot është në pushtet. Partia më kriminale që ka njohur Europa. Ka 81 vjet vetëm krime. Mbolli krimin, mbolli përçarjen, mbolli urrëtjen, mbolli varfërinë, mbolli të gjitha veset që kanë sot shqiptarët i kanë pikërisht kjo parti kriminale. Dhe duhet i themi këto, nuk duhet na vit turp. Sepse nëse nuk i themi këto gjëra, ne nuk kemi ecim para. Dash TV, kujdo, jemi publik këtu dhe unë kështu do flas, sepse kjo është partia që na ka sjell vojtje, diskriminim dhe urrëtje në këtë vend. Kjo ka mbjell urrëtjen dhe vazhdon ta mbjell urrëtjen edhe pas 81 vjetësh. Sepse doktor, sot pos ishe i Partisë Socialiste smer dot asnjë punë nuk futesh. Sot asnjë konkurim nuk futesh. Sot një tender nuk e merr, sot PPP nuk merr. Sot investitor strategjik nuk bëhesh dot. Për grabisin dhe pronat e pronarve dhe të bëjnë dhe kashillëk. Prandaj them që ky pushtet nuk rrëzohet me protesta, jo. Ky pushtet, ky regjim rrëzohet me kryengritje. Sepse ky është bërë si kadriovi i Putinit në Çeçeni. Ashtu është bërë dhe ky vasali Erdoganit në Shqipëri. Mbyll shkolla, mbyll kopshte, jep tendera në favor të atyre dhe do mbyllet universitetet. Prit e sarfim, do mbyllet universitetet e poka, etjera. Prandaj them që këtu në këtë vend duhet bërë krye ngritje, të vendoset demokracia të kthehet, demokracia dhe liria. Faleminderit. Më falni edhe për tonin. Zoti Mënyrë Hoxha, përfaqësues i komunitetit më të rrezikuar sot në Shqipëri, për shpopullim të plot si një masë e tërë shqiptarësh, njësoj si në kohën e luftrave ballkanike kur serbët përzenin me fshatra dhe krainat të tëra shqiptarët. Faleminderit. Është vërtet ajo që theksuat ju. Dibra, ndryshe nga krainat tjera, ndodhet përballë një rreziku të tmerrshëm në histori. Përveç katastrofës së madhe bioekologjike, që është katastrofe tmerrshme, të mbytet një territor prej mbi 8000 hektar
me 35 fshatra dhe mbi 20.000 banor, por ekziston rreziku tjetër i shpopullimit me dhunë, i asaj që nuk e realizoj dot Shubrullovici me një luft nënvjeçare ku në Dibranve, të cilët e detyruan të kthehet në kufit e vjetër, pambarësisht se një pjesë e Dibrës nga met më atënë, po kufit e 913 ushtim atënë, po kështu qeveria me një liqë antikushtetus, specifik për Skavicën, që po të jetë mundur, Zoti Berisha, më u bë 28 deputet, mirë është që kjo të goditet në gjykatë kushtetuese, si një liqë antikushtetuese, sepse ka shkel disa nenet kushtetutës. Përnaj, jo vetëm për arsyet të largimit të shumicës të rive nga gjithë krahinat, kjo do të jetë një genocid për Dibranët. Dhe këtë zë të lejom kur, dhe prandaj, u bëjë thirrje të gjithëve, jo vetëm Dibranëve, po gjithë shqiptarët, ta hedhim poshtë këtë plan antikomtar dhe të mbrojmë, domethënë, çdo pasuri, çdo jetë njerëzish nga kjo rrezik i madh. Faleminderit. Tani pikërisht në këtë kuptim, në këtë linjë, do doja të japja fjalën përfaqësuesit të shoqatës së biznesit të vogël, zotit Bujar Muça. Ju lutem. Përshëndetje doktor, përshëndetje pjesëmarrësve. Unë si përfaqësues i shoqatës biznesit vogël të mesëm Shqipërisë, nuk dua ta zgjat shumë diskutime se ju na keni parë dhe në media që ne kemi organizuar dhe protesta, jemi në ditë të hallit siç janë gjithë shqiptarët. Një thirrje desha të bëj nga gjithë bizneseve të vogla të mesme Shqipërisë, po mbar shqiptarëve, të bashkohemi në datën 12 për t'i thënë stop kësaj qeverie. Pse them duhet t'i themi stop? Duhet ta prishim kontratën me këtë qeveri. Kjo qeveri nuk përfaqëson popullin shqiptar. Kjo qeveri është e një pakice, jo shumicë. Prandaj t'u bëjmë thirrje gjithë shqiptarëve të bëhemi bashk dhe t'i themi stop, sepse kjo është qeveri e papërgjeshme, kjo është qeveri antikomtare, kjo është qeveri që është vetëm për xhepat e oligarkëve dhe për xhepat e saj. Edhe një herë ju faleminderit. Faleminderit. Do doja t'i japja fjalën doktorit Lir Peçnikaj që na nderon sot me prezencën e tij. Ju lutem. Faleminderit. Protestosh sot është bërë edhe e vështirë. Është bërë vështirë sepse ne po shohim për ditë që nga fillimi i universitetit, kolegët e mi, pedagogët, të cilët janë një pjesë në protest dhe një pjesë shumë e madhe shantazhuar për të protestuar. Por të protestosh është detyrë qytetare mbi gjithë. Të protestosh ndaj kësaj qeverie me të gjithë këtë bëma që ka bërë deri më tani, është detyrë kombëtare. Thoshte Al Gore, në qovë se një peshku i ngrota avash avash uja, i nuk do lëvizi. Në qovë se ngrojmë për një hera, i do kërcej. Në qovë se me këtë ngrojën e ujt, kemi parasysh gjitha mënyrat antinjerëzore, antishqiptare që ka përdorur kjo qeveri dhe korruptive që ka përdorur kjo qeveri për popullin, ne jo na është ngrohur ujë, ne kemi ngel pa ujë. Prandaj ne duhet ngrihemi gjithë. Studentët, rinia sot ka ikur, një pjesë e madhe e tyre nuk i kemi, numri i studentëve në universitetet ka rënë me 30%. Për shumë e vërteta që tha zëtria që i dojmë mbyllin universitetet. Dojmë mbyllin zëtria universitetet. Dojmë mbyllin sepse na paska qenë dhe gjyshja e ti me zyrë se gjithë pedagogë shqiptarë. Pra fisi ti e që ka fis i zyrë dhe i veçantë. Pra naj ky person dhe kjo elitë që shkon pas tij duhet larguar një herë edhe sa më parë. Ne e kemi këtë detyrë, ne kemi këtë detyrim. Prandaj ne nuk duhet kurse si që të themi po do ndodhin. Jo, duhet ta bëjmë. Faleminderit.
Faleminderit. Do doja t'i japja fjalën fillimisht zotit Stefan Topallaj, po pastaj do të dy profesorët e komitetit gazetaris, zoti Simon Shkreli dhe zoti Gzim Saliu, para se të shkojmë në për ta mbyllur në debatet përkatëse, sepse kemi edhe si thosh një agjend të ngarkuar sot, zoti Berisha ka takime të mëvonshme dhe sa më shpejt ju lutem. Fillimisht zoti Stefan Topallaj, mikrofonin. Avokat. Faleminderit. Koleg. Nëse ne jemi mësuar për ti në persona gjyqësh, duke ngritur auditorin edhe pa mikrofon, thjesht për të paktën për të dëgjuar, sepse ka rëndësi shumë ndëgjimi dhe jo vetëm thjesht kalokohen duke luajtur në celular. Ajo që po them është që diellë shkollimi është një detaj shumë i rëndësishëm që e frikson shumë Paullin, ë. Dhe kjo është një ndër arsyet, mendoj unë, sepse dija dhe shkollimi është një frikë reale dhe konkrete për dikën. Pikë dyti. Profesor Tupja u ndalë të një diçka që që nuk ka një kolektivitet dhe është vërtet ajo punë. Të marrim shembullin konkret. Unë kam qenë njënër ato që aqë sa kam pas mundësi kam qenë të teatrin për kraje. Nuk shkunin populli. Kam qenë të astiri, nuk shkunin lagjët tjera. Kam qenë të shkoza, nuk shkunin lagjët tjera. Kam qenë për komisariatet e matë nërishme dhe personet në këto shumica mund t'i din që kam vajtur thjesht për t'i asistuar dhe për t'i mrojtur nga ato thonjet, thonjet e pist, glabrues të pandershëm dhe asnjëri nuk u ba unik ose nuk u bashkuan për vetë faktin e tiju se ja, unë s'do vinë të shpia ime ose nuk është problemi ime ose diçka. Problemi tjetër shumë malor është komuniteti. Në paktën në mënyrën nga më të ndryshme të cilat mund të shtjellojmë, duhet të involvojmë në komunitet frymën e unitetit dhe asaj çfarë të paktën keq mos bëj. Të paktën keq mos bëj. Sepse në qoftë se jemi të bashkuar, asnjëri nuk e den të keqen dhe asnjëri nuk mund ta mund një të keqe i vetëm. Ama e keqe mundet kur je i bashkuar me dikën tjetër. Meritokracia është diçka që është dukur nga gjua shqipe, aq sa ka ngel gjua shqipe, me këto termat e fundit. Ku si për Timaçi disa e njohin se sa i ka shkruar gjuhës shqipe, edhe profesor Tupja gjitha gjërat, gjua shqipe është rrezik. Përveç çhit, çakiç, ëhet ose es me dy pika që është duke vajtuar, ne kena harru atë që quhet fjali e gjuhës shqipe. Yes, erdha. Okej. Okej, go away. Është diçka që ne po harrojmë. Shumica këtyre e kanë rregullu punën e tyre. Por mirë, në qoftë se gjithë ikim dhe e fundit, për këtë do jetë këtë vend. Kush do i çaj varrezat e të parëve të mi, gjyshëve të mi ose diçka. Pra nga një individ autokton, unë të këthejmë një ardhur, dhe t'i thamun ati nga Bangladeshi, po, s'pëstoj e qisë, përse kjo është toka ime, me certifikat prënsie në të kohë. Përndaj, realisht, është krijuar një kancer, të cilën ne nuk dim ku t'ja fillojmë, po ama duhet fillu kurimi. Ama duhet fillu kurimi. Ju faleminderit. Zotë Simo, faleminderit. Përshëndetje doktor Berisha, përshëndetje gjithë pranishmëve. Në fakt do të ta nisim me disa shifra, vetëm të them disa shifra, pastaj të regjistrimet në fakultetet e Universitetit Luiz Buraguçi të Shkodrës. Janë regjistruar si vjet dikun rreth 968 student, që është një numër shumë më i pak dhe është paradoksi se vetë universiteti ende nuk na ka dhënë një shifër që të bëjmë krahasimet me regjistrimet në vitin e kaluar, madje as pedagogët nuk ja u kanë dhënë sepse nuk e di. Por ajo që bën sy është te Fakulteti i Shkencave të Edukimit ka një numër për shembull shumë të ulët, mësues janë vetëm 15 ciklit fillor.
Ndërkohë po të marrim tek shkencat e natyrës, te Fakulteti i Shkencave të Natyrës ku bën pjesë dega infirmierie e përgjithshme dhe fizioterapi dhe infirmieri mami, ka një numër të infirmierie e përgjithshme janë 113 student. Te fizioterapia 73, te infirmieria 71. Nuk po zgjatem me shumë shifra tjera sepse ka çedime, ka edhe degë që kanë me 0 student, pavarësisht se deklarohet që nuk janë myll, sepse mahen se ka student mbetës dhe vazhdon dega, por mesatarisht në një numër nga 10 deri në 30 nxans në çdo shkollë të territorit qarkut Shkodër kanë ik, pra kanë ik nga Shqipëria. Dhe thirrja ime është këtu. Për gjithë ato nana, për gjithë ato baba, për gjithë ato gjyshër, për gjithë ato, a i doni nipat e juaj, a i doni fëmijët e juaj, a doni me jetu me fëmijët e juaj. Nëse e dojmë vendin tonë, nëse e dojmë nipat, nëse e dojmë mesat. Mos faqojmë si që tha profesor Tupja larg byrekut tim, sepse atë byrek për e qojmë në Evropë, nuk po kemi ma byrek as këtu. Por ju bajthire gjithë nanave, gjithë babave, gjithë të tjerve, gjyshërve, të dalin në protest, të dalin në protest për të ardhmen e nipave të tyne, të mos rrinë në shpi, dhe të marrin me vete dhe nipat dhe fëmijët e tyne, sepse tek fundit Shqipnia është e jona. Të mos ta lëmë Shqipninë në shkret, dhe mos ta kthejmë Shqipninë një grop të madhe, ku nuk ka me pas ma asë njëri, nuk ka me pas ma asë një shqiptar. Kjo është rreziku shumë i madh. Pra ne ju bajthire gjithë që me 12 t'jemi aty dhe të protestojmë për të ardhmen tonë, për Shqipninë tonë. Faleminderit. Faleminderit nderuar. Zoti Gzim Saliu, do ta mbytyem me Zotin Gzim Saliu për shkak të programit, të orarit, takimit. Zoti doktor ka një takim me komunitetin Përshëndetje doktor, përshëndetje të gjithëve. Kënaqësi të jem të ndryez. Mendoj se problematikat kryesore që u lançuan edhe më parë nga të ftuarit e tjerë ishin të sakta dhe të drejta, por ajo që shqetësoi si problematikën më të rëndësishme dhe të mirë të faktuar nga institucionet shumëta ndërkombëtare e tjerë, padyshim shikoj korrupsionin. Pse e them këtë? E shikoj si mega aferën e kësaj qeverie pikërisht korrupsionin, sepse janë raportet shumëta ndërkombëtare, raportet theksuara të vit pas vitshme, kujtojmë raportin e fundit të Eurostat dhe raportin e World Justice Project, që flasin që korrupsioni këtu është në nivele si në Rusi, vetëm dy ditë më parë doli, dhe thoni që fushat më me problematikë në korrupsion janë pikërisht shëndetësia, policia, pra sektorët më etik të vendit, të cilët duhet të ishin pararoj e kësaj lufte. Nëse sa i takon medias, pa u zgjatur shumë, vetëm të marrim raportin e fundit të Komisionit Evropian, shikojmë se kemi mungesë theksuar lirisë shprehjes, kemi mungesë të qasjes së medias ndaj institucioneve, pra transparencën që duhet ketë qeveria për të marrë informacion, kemi një bunkerizim total ndaj medias. Kështu që shikoj krejtësisht problematik marrëdhënia midis medias dhe pushtetit dhe kësaj qeverie. Ju faleminderit. Me qenë se kam dhe një minutë të vetëm kohë, zotit mund, po një minutë vetëm këtë. Edhe unë shumë shkurt do flasë. Tani me që kemi doktorin këtu, në mjekësi thuhet profilaksia është më mirë se sa mjekimi. Po shkuam atje ke fundi, është paste me raporte 50-50, nuk i dihet asaj pune. Kështu që në këtë vend ka ndodhur gjoma, sepse zotria që sot pushtetron, ka arritur të vras nervin për atë që bëhet për ndërhyrjen në dhomët që mund të kemi të smur, ai gjë e parë vritet nervi, pastaj mund ndërhysh dhe të vazhdosh për kohë të tërë. Ka vranë nervin zotria duke thënë që i kam zgjedhjet e fituara. Ky është problemi që ne duhet mendojmë që përpara se sa të vijë ata 14, mos themi ai i vodhi. Kaq kisha. Faleminderit. Doja thoja që në këtë sallë, i nderuar zotë doktor, kishte shumë blef, njerëzit po plasin doktor. Po plasin drejt protestës dhe këtu janë gjithë profesorë real, të gjithë njerëzve të tjerë që janë në rrugët e Tiranës, në qytetin e Shqipërisë. Kjo sallë ishte shumë një kazan që vlon. Dëshoj të falenderoj shumë edhe të shpreh mirënjohje, respekt të madh, vlerësimin më maksimal për ju dhe kauzat që mbroni. Me të gjitha qëndrimet tuaja, përpjekjet,
ju jeni ata burra dhe gra të cilët publikisht dhe me guxim keni mbrojtur kauza të drejta. Sot gjendja në këtë vend nuk është alarmante, por është katastrofale. E vërteta, është katastrofale. Është katastrofale në çdo aspekt. Është një shpërbërje shpejt e qenjes sonë. Një rënim dhe rrëkullisje e cila shpeshherë mendoj se liria në konceptin e abuzimit me te mund të ketë fuqi më shkatrimtare se çdo gjë tjetër. Ndaj dhe Clemenceau ka lënë një përkufizim shumë të veçantë për lirinë, si e drejta e njeriu për vetë disiplinë. Sepse to që bën ky njeri dhe kjo qeveri, duke abuzuar në mënyrë të tmerrshme me lirinë të themi, duke asgjësuar ligje, kushtetut dhe çdo gjë tjetër, shumë vështirë një diktator të mund t'i bënte kaq me kaq shpejtësi. Në Shqipëri sot kushtetuta është thjesht një letër pa vlerë. Në qoftë se shtylla kryesore një kushtetute në demokraci është ndarja e pushteteve dhe garantimi të drejtave të njeriu. Dyja, kolonat e saj, për çka kushtetutshmëria u bë kolon e sistemit demokratik. Sot këto në Shqipëri nuk ekzistojnë. Faktikisht sot prokuror, gjykatës, noter, president, kryeministër, drejtor shiku, drejtor policie, të gjitha me radhë, drejtori erës, kryetari erës, të gjitha me radhë me radhë, i kryen një njeri absolutisht si çdon dhe çfarë don bën. Pa ligj, pa kushtetut, pa asgjë. Të gjitha pushtetet janë të përqendruara në duart e tij. Të themi të vërtetën, një njeri i përfolur mira herë për probleme trauma psiqike. Dhe pse e them këtë? E them këtë se të bëhet njeriu generator negativiteti si ky është një e vështirë të imagjinohet. Njeri që erdhi në politikë nga kultura dhe që është një armik i egër i kulturës së këtij vendi, që shkatroi dhe po shkatron institucione, trashëgimira, faktikisht fushën të cilën ai duhet ta mbronte dhe zhvillonte më shumë. Në fakt është e vërtetë ajo që thua. Në fakt është e vërtetë, po. Një njeri i cili shkatron në tërsi sistemet dhe ndërton vetëm një sistem, korrupsionin. Ai me firmën e tij vjen qindra milion, po dhe
polici pastaj edhe tjetri tjetri me radhë marrin, sepse është një krye, ajo është me kate pastaj. Njëri që shkatroi totalisht sistemin e drejtësisë. Sot Shqipëria ka një sistem drejtësie, ju garantoj për urdhër politik identik me diktaturës. Atër kishte denime, pushkatime tjerë, sot s'ka, po përsa u përket vendimeve që sistemi drejtësisë në proceset qytetarë qeveri jep, nuk dalon absolutisht nga vendimet që i përshin në favor gjithnjë të shtetit gjatë diktaturës. Kjo është e vërteta. Pra, është një situatë katastrofale, një situatë e cila për hirë së vërtetës kërkon guxim. Kërkon guxim sepse një nga sukseset i të para ka qenë mbjellja e frikës në këtë vend. Me 10 mijë arrestime që realizoi vetëm për çështje civile, ai arriti të ngulis frikën me një sistem përsekutimi që ka instaluar. Unë dje takova ja u thash prindrit e një kopshti me 250 fëmijë. Një nënë retha, lëra tha që më mbylli kopshtin e fëmista, po tani me përndjekin, tani më përsekutojnë pse protestoj, dhe absolutisht tha të vërtetën. Në pranit gjitha tyre prindrëve aty. Ky është një sistem që s'mund të tolerohet me tutje. Është në imperative të vrasim frikën. Sot do të vrasim frikën dhe frika vritë me përbalje. Ja u them unë ju. Frika vritë me përbalje. Nuk vritët ndryshe. Ndaj dhe ne duhet përbalim me këtë sistem. Ne po përgatitemi në mënyrën më serioze për zgjedhje, por ne do vazhdojmë në mënyrën më të fuqishme protesta. Nuk ka iluzion që ky të bëj zgjedhje. Jo, ky nuk bën zgjedhje. Ky e njoftoi dhe nga Peshkopia, do bëjmë tërmet, do më thënë, me bandat e tij në qeveri, do bëj gjithçka. Por ne, edhe ne do të bëjmë gjithçka, në mënyrë që shqiptarët votojnë. Në qofë se ne nuk votojmë, ne do shfarosemi. Ja u them unë ju. Nuk ka ligjë, nuk ka drejta, nuk ka drejtësi, nuk ka se s'ka votë. Nuk ka votë. Po të ketë votë, ato janë themeli i të gjitha atyre që vinë mbrapa. Jam plotësisht dakord që çështja themelore është ndërgjegja sociale. Por smundje të mërshme, po flasë për intelektualt, është konformizmi. E ka thënë Albert Einstein, rreziku i konformizmit është rrezik më i madh se rreziku nuklear për shoqërinë njerëzore. Edhe një herë gjej një rast të bëj thirrje të gjithë intelektualëve të vendit, të cilë të ndjekin këto zhvillime, të mos harrojnë se detyra më themelore a ati që ndjen vetën se është intelektual, është mbrojtja e interesit publik. Në profesion, ne si intelektual jemi zanatçi.
si intelektual, ne jemi avoketër të pamposhtur të interesit publik. Edhe të tillë duhet jemi. Ne duhet bëjmë gjithçka që ajo greve sindikatave të universiteteve të triumfojë. Ne duhet bëjmë gjithçka që studentët tanë të kenë kushte të pakten si boshatarët e tyre në Prishtinë. Ne duhet bëjmë gjithçka që theatri të mos ndërtohet kur tjetër përveç sa atij që është, që ishte. Shembi atij ishte një poshtrim për shoqërinë shqiptare. Ndërtimi i tij tjetër është pastaj një poshtrim më fatal. I them këto, ne duhet mbrojmë çdo kauzë. Unë ju garantoj se ka dhe do ketë një program dhe po punohet me ekspert specialist të shquar shqiptar në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Për të dhënë përgjigjen më të mirë probleme madhore me cilat përballet vendi. Por largimi i kësaj qeverie dhe i këtij sistemi është kusht i të gjitha kushteve për të shënuar kthesën. Nuk ka vend më të pasur në burime natyrore se këtë vend. Nuk ka vend që porrokulliset si Shqipëria, kur më shumë ikin shqiptarët se sa afganasit nga vendi i tyre, më shumë ikin shqiptarët se sa sirianët nga lufta civile. Ndaj dhe le ta shpallim ne datën 12 në dorë si fillimin e një betaje të madhe që duhet ta bëjmë në çdo kohë kundër kësaj qeverie. Është vërtet që ka patur një spostim, por nga ana tjetër kanë qenë disa procese të domosdoshme, sepse ne nuk dorëzohemi për zgjedhjet, ne do vazhdojmë çdo përpjekje për të marrë pjesë në zgjedhje. Sikundër do vazhdojmë çdo përpjekje tjetër dhe çdo përballje për të patur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ne kështu e konceptojmë bashkë me ju detyrën. Nuk kemi ne rrugë tjetër përveç zgjedhjeve. Por, ai që do na pengojnë, edhe është Edi Rama, ai duhet përgjigjet. Këtu, vendi vështirë se ka qenë në njëherë në vasal se sot. Vendimet merren në kryeqytete tjera. Në ministritë të jashtëm, diplomatët merren intervistë nga i dërguari Erdoganit. Një princ tjetër me baule e bën që Shqipëria të shkelmoj premtimin me shkrim që i ka dhënë Italisë për ekspozitën dhe janë nëshon votën si me qenjë si që janë, pas një moral, pas një dignitet, dhe ja kalon një vendi tjetër. Gjithë shka po merë ftyrën, karakterin dhe moral një Edi Ramës. Po bëhet, ai po bëhet personifikim, ne po jemi imazhit i pastaj. Nuk mund të ecet në këtë mënyrë. Ndaj dhe edhe njëherë juftoj që të bëjmë gjithçka
për protestën më të fuqishme që ka njohur vendi me datën 12 të përgatitemi për një betejë vazhdueshme. Për një betejë fuqishme në mënyrë që ky regjim të arkivohet në historinë e banesës së turpit të historisë kombëtare. Edi Rama ka konsumuar vepra krimi monstruoz me firmë dhe me vullën e tij. Ai nuk largohet, atë duhet ta largojmë. Për këtë duhet të jemi të vendosur. Faleminderit shumë. Faleminderit nderuar doktor. Besojmë që të gjithë në këtë sallë treguan gjatë gjithë diskutimit që ne jemi një kazan që vlon, por në fakt ne jemi vetëm si thosh Maja e Esbergut, kështu është gjithë Shqipëria. Shihemi në 12 nëntor. Faleminderit.